Haris, është gjendja e qetë buz liqenit të ujmanit. Uh, falim derit, në fakt uh, gjatë kësaj kohë është duke u verifikuar një informacion se ka trupat të gjandarmeri serbe me antë automjetëve të tyre të blinduara të cilat janë të pozicionuara matan liqenit të ujmanit në kodrën si për nish, dhe si pas informacioneve të para, thuet se ata janë në teritorin e Kosovës me gjitha të, Vlejnë të cekët se asë gjë deri më tash nuk është e konfirmuar. Këto po e bëjnë një zitet speciale të policisë së Kosovës të cilat janë prezente këtu me anë të metodave të tyre dhe gjithë shka është në kontrol dhe në monitorim nga ana e trupave të njësisë speciale nuk ka në gjardë shka që mund të quat të loj incidenti qoftën nga këtu qoftën nga protestuasit të cilët gjenden 2.5 km largë kësaj pike ku janë të vendosur një sitet speciale në mbi afër urës mbi liçinën e Rimanit e cila është bllokuar me anë të kamionëve me zhavor por Karakteristike ditës së sotme, në bazë sa që kemi parë gjatë ditës, ka qenë prezenca e madhe e grave dhe të moshuarve. Ata janë sjellë me anë automjeteve në mënyrë të organizuar përmes autobusëve nga organizatorët e protestës dhe kanë qëndruar atje me orë të tëra dhe më pas gjatë gjatëmbrëmjes edhe janë ndërhur nga grupe të tjera kryesisht burra që të qëndrojnë gjatë natës. Gjatë ditës kemi vërtet edhe patrullime të trupave të kufirit që po e monitorojnë I cut uh... pjesë në bazë të misionit që kanë. Ata kanë qenë këtu në Bërnia, kanë qenë trupat të këforit austriak dhe kanë qenë katër të tilë, të cilët kanë ecur në këmbë gjatë kësaj rrugë që, që qënë tek pika kufitare në Bërnia që kalon për në Serbi. Po ashtu, tashme vetëm sa kanë baruar një patrullim rutinori njësive speciale për rreth blokadave të kryuara tashe nëndë ditë për automjeteve nga Serbët që po kundërshtojnë masën reciprocitetit. Këto ishin të gjitha informacionet që kemi arritur të imledhim gjatë ditës sa kemi qenë këtu në Bërnjak. Për një derit,